Drejtoria rajonale e sigurimeve shoqërore në Korçë ka nisur rri llogaritje në një pjesë të mirë të pensioneve të ushtarakëve në bazë të dy vendimeve të Këshillit të Ministrave, të cilët kanë dalë së fundmi. Bëhet fjalë për ushtarakët të cilët janë trajtuar edhe me tokë bujqësore dhe kanë marrë një pension të parakohshëm nga 1/7/2009. Ata tashmë do të marrin pension të plot, por do të duhet të shlyejnë debit, të cilat i kanë pranë sigurimeve shoqërore për ata të cilët janë shpallur debitor. Kjo BKM trajton gjithë ushtarakët, gjithë pensionet parakohshëm të ushtarakëve, të cilët janë trajtuar me tokë bujqësore. Nga 1/7/2009, sipas ligjit 1042, kanë marrë një pension minimal bazë. Me këtë vendim bëhet rregullimi, këta persona nuk quhen më të vetëpunësuar në bujqësi dhe ju jepet pensioni që ju takon aktualisht atyre me pagë referuese, vitet e punës që kanë qenë si ushtarak aktiv, herë 1.5%. Ky vendim i shtrim efektet nga 17/10/2019 dhe në vazhdim. Teksojnë për gjithë pensionet që janë trajtuar me pensionistët e parakoshëm, që janë trajtuar me tokë bujqësore, që kanë dalë para 1/7/2009, kur ka shtrirë efektet ligji 10.142, janë shpallur debitor, për këtë arsye teksojnë që atyre do t'ju vazhdoj të mbahet kjo masë debitore, vetëm se masa e pensionit do të jetë aktual, do me thënë masa që ju takon konkretisht dhe do t'ju ndalet masa debitore për të cilët ata kanë shkelur ligjin në momentin që ju është lidhë pension. Ndërkohë është duke u punuar nga ana e specialistëve të Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore në Korçë edhe për një tjetër VKM e cila rregullon diferencat në pensionet suplementare të ushtarakëve, të cilat janë kufizuar deri në masën 50% të pensionit të pleqërisë. Kjo bën rregullimin e gjithë pensioneve suplementare ushtarake të cilët kufizohen me 50% të pensionit të pleqërisë. Ky kufizim kishte një ndryshim midis 50% të pensionit të pleqërisë dhe masës aktuale që i takon të pensionit suplementar. Kjo ndryshim vinte nga zbatimi i BKM-s 409 në pensionin e pleqërisë. Ky rregullim do të bëhet me këtë BKM dhe efektet financiare i ka po në datën 17/10/2019. Gjithë pensionet suplementare ushtarak të cilët janë kufizuar me 50% të masës pensionit të pleqërisë do të rishqyrtohen dhe diferenca e tyre ju fillon nga 17/10/2017. Çaushllari sqaron se të gjitha këto për llogaritje do të kryhen vetë nga ana e specialistëve të drejtorisë dhe nuk është e nevojshme që pensionistët të kryejnë ndonjë lloj kërkese.